është shumë e rëndësishme me fjalë që njerëzit të informohen, domethënë se si ne duhet sillemi, sepse e shohim që kemi shumë problematika ne si vullnetarët, që njerëzit mendojnë që ne jemi urgjenca e problemeve Po, për atëherë kafshët. ne do të flasim për kafshët, për qenë të rrugës, për macet në rrugë, të cilat sigurisht hasen në problematika të shumta, dhe Renaldo është një animalist, Një një vullnetar, vullnetar, po. pra që sigurisht i do shumë kafshët edhe përpiqet që bashkë me shoqatat të tjera dhe organizata jo fitimprurse të bëhen bashkë edhe të ndihmojnë aty ku kanë nevojë. Më thuaj Renaldo, shqiptarët i duan kafshët në tërsi, sepse ndoshta më mirë se ty nuk e din të tjerët. Shiko, po të shofësh në përgjësi, shqiptarët i duan vërtet kafshët, do më thonë, ka mund t'i ndaj me tre kategori njerëzish. Janë ajo pjesë që i duan kafshët, i kanë në shtëpi, kujdesin si pas mundësive tyre. Pastaj është ajo pjesë që i do kafshët, për s'mund t'i mbajnë shtëpinë tyre, po as nuk i ngacmonë. Pastaj është ajo pjesë që i do kafshët, por nuk mund t'i mbajnë shtëpi, as nuk i ngacmonë, po vetëm i ushqejnë rrugë. Edhe kjo është një gjest human. Po, ka shumë tipa karaktere ndryshme. Por, të themi të vërtetën, në qoftë se do t'i vendosim në një peshore, braktiset e kafshëve janë më të mëdha se sa adoptimet Në Shqipëri. në Shqipëri. Dhe Kjo, adoptimet kanë përshtypjen janë më shumë jashtë kufive të shiko, Shqipërisë apo? jo, nuk është se ka shumë lidhje, po problemi është se në Shqipëri askush nuk ka frikë nga funksionimi i ligjit, që ligji ekziston, është një ligj që thotë gjob 100 deri në 300 me lek për persona që braktisën kafshët, që do thotë në kushtetutën e Shqipërisë ligji parashikon, në qoftë se ata kategori njerëzish që e mbajnë kafshën në kushte robërie, gjobitëm, sepse kafsha Pra, që, ekziston ky ligj? Po, A zbatohet ky po, ligj? ekziston Apo bides. ka dhe ma ligj? Atëherë, në vitin 2019 është bërë një peticion nga vullnetarët me organizatat e kafshëve, me Arsën, organizatat e Durrësit, Fierit, Shkodrës. Ata bën një aktivitet dhe janë mbledhur 37.000 firma nga njerëzit që qeveria shqiptare të ndërhyjë në ashpërsimin e ligjit, që do thotë ai person që braktis kafshën të gjobitet, që mos ta përsëris prapë, Ma, e po, kupton? mos bëjt njëjtën gjë, po. Sepse Shqipëria nuk i ka ato kushte që të ofrojë streha. Do më thënë, ekzistojnë disa streha, por fluksi i kafshëve të braktisura është shumë e madhë dhe Po. nuk ka vënë mjaftueshëm. E Dhe para. realiteti faktikisht në rrugë duke qartë, do më thënë, ka ende shumë qenë që janë në Po. për rrugët e Tiranës, pavarësisht se shumica e tyre janë vaksinuar, megjithatë sigurisht që hasemi në problematika të tjera. Kjo është një, le të themi që njerëzit përgjithsisht mendojnë se kafshët e rrugës mbajnë sëmundje, apo sëmundjet e tyre janë të transmetueshme të njerëzit. Tani unë po jap një deklaratë, do më thënë që s'mund t'jap informacionat rrëmë, dhe unë në siguroj që një qenë e rrugës nuk ka asë një dojë sëmundjet e transmetueshme të njerëzit, por kjo është një mungesë informacione që njerëzit kanë frikësojnë, o, qeni s'mundë, mëse përkë, mësua, fërë, këshu, ashtu, ja. Atëherë, rastet ku ne mund themi që qeni ka smundje, është vetëm rasti leishmaniozës, që është smundja më e rëndë e qenit, po as kjo nuk gjitet ke njeriu. Kjo është vetëm thjesht e rrezikshme qen për qen, sepse leishmanioza transmetohet nga pickimi i mushkonjës. Por njerëzit mendojnë se i qeni kshu largohet gjuhë Po pra, kuq. nëse shikoni një qenë që është i plagosur, ka nevojë për ndihmë, pra duket sikur ka ndonjë sëmundje, faktikisht është mirë të jepni ndihmën e parë dhe mos të tërhiqeni duke menduar se ka një sëmundje të rrezikshme dhe do t'ju angjis juve. Atëherë unë do thoja vetëm kaq që në qoftë se do kemi emisione edukative, se si ne të sidhem me kafshët, njerëzit do jenë më të vetëdijshëm dhe do jenë më të qetë, sepse një qërm i rrugës që ka një sëmundje lëkure, vuan vetëm për një medikament që kushton 1 euro. Dhe kjo është munges informaliteti i qytetarve, që për 1 euro e lenë qenën të degratoj më keqë. Në qëpë se ti mund të lajmërosh faqet e kafshëve, organizatat, duke qenë se s'ka struktura, që ta bëjnë këtë gjë, e bëjmë ne Dhe si rrjetet vullnetarë. sociale po e japin një ndihmë shumë të madhe, sepse po mobilizohen të gjithë, po. Në përmjet këti medikamenti, për një javë, kafsha kthehet
Si qishte, e para. E dyta, vaksinime kafshve duhet jetë me ligj nga autoritetet vendore, mm-hmm. se nuk mund vaksinojmë me të gjithë kafshet e rrugës, sepse numri është i madh. Ne bëjmë sa kemi mundësi, me mundësi është kjo. Se nuk ose kemi fonde, apo kemi donacione, ne kemi bashkëpunim me njëri tjetrin. Mm-hmm. Kush e do kafshet, jemi grupe, okay, sot është raportu ku rasti filan vend, organizojemi me klinikat, a keni vend bashkë, a mund ta marrim, a mund ta ndjekim dhe pastaj kërkojmë një adoptim. Për shumicën e rasteve adoptim ne kërkojmë jashtë shtetit. Sepse kemi shumë frikë që i gjithë sakrificajon për një kapsh rrugë që kujdesim, jesë të rehojmë, ilaqet, ushimi, dhe në fund fare të adoptoj një familje që e braktis prapë. Po. Pse ndodhë kjo në këndërshtimin tonë? Kjo ndodhë, si që thash fillim, sepse këta njërës nuk kanë ndjeni për ligjëm. Se në qovë se do kishte një ligjë, njërës i do frenoheshin pak. Kapsha, shtëpjake, nuk merret për roja. Apo për çfarë më mendojnë njerëzit, kafsha shtëpiake merret për shoqëri. Mm-hmm. Do më thanë, ndodhë shumë. Pra nuk është lodër për t'u argëtuar ti dhe më pas, pra ta hedhësh. Po shko, shumica adoptimeve ndodhë ku një njëri ka probleme depresive. Ndjehet vetëm, ndjehet bosh, nuk ka shok, nuk ka shoqe, do një qenë, do një mace. Po në momentin që ai qanë njetë prapë, e braktis qenin, që arro, që ai qeni bërë shëqëri gjatë gjithë kohës, kura ishte keq. Edhe shumë prejkse. Ose mbetan shtatë zanë, shumë në sënë rasteve, do eqin qenin. Po më falë pak të që si gjithë bota i mëson fëmijat me kapshët, kurse ne kemi me një ndryshe. Bota jashtë e manë qenin, e mori për shpi, e manë për shpi, nuk flenë qeni me zinxhirë si flenë këtu në shpit private. Qeni ka venin e vetë shpi. Po pra, po kjo historia me zinxhirë, pse duhet i mbajnë ashtu, sepse i bëjnë dhe më agresiv? Sepse ne shqiptarë gjithë më mendojmë ndryshe. Jemi të dhunë shumë, do thuash. Ne mendojmë ndryshe. I bëjmë gjërat me zorë. ne mendojmë se një kafsh, një qenë, për shumë, duhet jetë pa tjetë oroja. Po që një si ta trenosh, kur ti e mërë vogël, do e trenosh për roje, do bëhet roje. Mm-hmm. Nësë s'dit që ti ta trenosh, që në qojë të këtë trenjerët, ka shumë trenjerë në Shqipëri. Edhe bëje ma ato gjëre që ti do që një të bëj. E para, e dyta, ka shumë shqiptarë që thonë, o, do i kja shtetit unë, se majtë do qenin. Po qenit mund t'i bësh për shëportën. Një librez vaksinës, një certifikat veterinare, mikroqipin ke qafa. Edhe sa kushton një pasaport për një kafshë shtëpiake? Sa varjen çmimi, se ka shumë që nuk e di. 10.000 lek vjetra, 10-15 euro mund të bëj. Për kaq mos e lini. 15 mund të bëj ajo certifikata, 15-20 bën çipi, varet nga klinika që kanë çmime të ndryshme. E kuptoj. Ue, i përqeni. Pastaj ka vende specifike që nuk i njohen kafshët nga Shqipëria apo mikroqipet tonë. Po. E si Gjermania, Zvicra, vende që janë shumë strikte në rregullat e veta, që një kafshë i nevojitet dokumente shtesë si titer test. Dhe kjo kushton 150 euro. Mm-hmm. Kjo është një dokument që vërteton që qeni nuk ka smundje turbime. Do më thani ka marrë vaksinat rregullisht, është i shëndetshëm. Mm-hmm. Thjesht formalitet, ajo se ka të bëj. Po Shqipëria është një vend që nuk njihet. Jemi bota tretë, kesh na vjen ta themi, po për Europën jemi vendi evropian që duhet patjetër. Po, por tani besoj se e di që ne do presim edhe ca emigrant të Afrikës edhe ndoshta na afron me Europën kjo. Po tash. Nuk ka lidhje me kafshët, por që edhe ata të shkretë duan të trajtojnë në mënyrë sa më njerëzore, se mbase mund të thonë, po trajtojmë si kafshët në Shqipëri. Kështu që shpresoj që të ketë gjëra në përmirësim, dhe pyetja ime e radhës është nëse shqiptarët ti thua që nuk e njohin mirë ligjin, pra sa i përket trajtimit dhe mirëmbajtjes së kafshëve shtëpiake, po nga një njerëzore, jemi ne të dashur ndaj kafshëve apo jemi pak egoist? Do të thonë, unë shoh shumë video nëpër rrjetet sociale i qenëve të tyre ose maceve i vendosin këpuc, bluza dhe i trajtojnë sikur të ishin njerëz. Fundja, a mund të bëhet kjo gjë? Pra mund të trajtohet kafsha si një krijesë për argëtim, ku në fakt qeni mbetej qenë dhe macja macë, pse duhet bëhen këto gjëra, pra këto kontraste të mëdha? Dhe nga ana tjetër kemi njerëz që kënaqen me një kafshë shtëpiake, e marrin të vogël, bub të vogël ju pëlqen, ju duket i bukur i vogël, dhe kur fillon të rritet dhe kur kupton që edhe qeni ka nevojë ta nxjerrësh 3 herë ose 4 herë në ditë, ta ushqesh mirë, ta lash, ta vaksinosh, pra të ndjekësh kurat të saktuara mjekësore, aty mërziten dhe thonë, nuk e dua më tani që u rritet dhe e hedhin. Ti si e gjykon nga ana njerëzore, pra nga ana shpirtërore dhe jo nga ligji? Atëherë shikoj.
Unë ditë them, do të them një gjë nga eksperienca ime. Unë kam qy në vogëli që kam pasur maca. Do më thënë, familia ime që më pas, do më thënë, fillova me qenin. E provova me qenin edhe ditë them vetëm diçka që kafsha shtëpiake mund të jetë antistresi më i mirë, mund të jetë ilaçi më e mirë për ata njerëz që vënë nga depresione, nga stresi, nga probleme emocionale, që janë të mbydhur vetë vete. Qeni është miku më i mirë, se qeni e ndjen kur ti e keq, dhe do s'do e gjëra të mënyrën bën për vete. Po, po. Qeni. Unë që kam vetë kafë shtëpiake në shtëpi. Nuk ka rëndësi çfarë race është qeni, po qeni. Qeni thjesht. Mm-hmm. E ka të njëjtat e dashurin dhe e ka pa kushte. Qeni nuk shef kushtet që ka shtëpia. Qeni nuk shef që ushqimi i jep ti. Mm-hmm. Qeni mjafton që e treton, e përkadhel, i jep të haj, atë që të të pranë ty. Mm-hmm. Dhe qeni s'bon azë, edhe mace. Por këtu, njërësit më ndojnë që, o, kjo nuk e bërë punë si duhet që dëmë të qenin, e nëzjerin, e marin e qërni e vend tjetër. Edhe këtu pastaj krijon problematika me qenë të zonës, sepse të marim një rast për shumë me qenë të rrugës. Unë qenin e lagjës nuk e quaj qenë rruga. Mm-hmm. Sipse qeni i lagjës është autotkon, që do të thot është venali. Dhe më thënë, a e ka linda, ty është rritë aty. Ashtu si njërzi, në fakt. A e di, të këj palati këtu do më japin në shim, të e palati aty së mdojnë, këj mi e pu, ja i më përkrave, këj përkrave. Se janë a shë gjuar e naldo sa të kuptojnë dhe... Qeni i lagjës është vështirë të adoptohë, se e gjenë mundësin të taratizit nga shpia. Edhe të vjenë për apë aty. Po qeni i lagjës ka një gjatë mirë. Se nuk krijon problematika. Qenia laqës fillon alef momentin ku vinë qenë tjerë. Për kush janë këta qenë të tjerë? Ata që praktisën nga njerëzit. Që nuk e dinë se ku shkojnë faktikisht edhe keqorjen tonë. Edhe fillon atë luftën territoriale. Po, edhe sulmohen pasaj. Edhe fillon njerëzit të tremë, se ka shumë njerëz që i kanë fobi kafshët. Do më thanë, i ka frikë. Unë shofë kur delë me qenin me letarë dhe këndrojnë rrugën. Edhe pse qenia ime shumë i dashur. Mm-hmm. Po mund e më kesh për këtë kategori njërës, sepse dhe ata kanë të drejtën atyre të ecën lirëshme, e kuptan? Për së zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet shu, ata duhet provën të adoptoj një qenë që ti dali frika. Vështë njësoj si instruktori, kur ti ke frikë t'i apesh makinës, instruktori thot provoja me maune, se si e për vetore ti. Kisha e këtë këmëshim që kishte pitbull aty, prisja të kalon të këmëshivët. Që të vazhdoj e ti pasaj. Kurse tani, unë i bi dhere, s'te amore, kom shiot për të bollën, dalim bashkë. Po, me gjatë të duhet pranuar që kjo rrasë e qenëve është pak e rrezikshme. Historia dhe ngjarje që kemi parë edhe në mediat botërore, kafsha se ta mësosh pitbullin, për shkak po ta marrësh vogël pitbullin dhe ta bësh të dashur me njerëzit, pitbulli është qeni më i mirë në botë për më. Po në qoftë se ti pitbullin e bën të egër, si e gërsohet pitbulli? Duke i dhënë kotele të vogla për të shyer. Një. Çfarë janë ato kotele? Kotele, macë. Pse? Wow. Ja, ja, po, ka shumë grupe njerëz që i përdorin pitbullat për ndeshje. Dhe një nga mënyrat e egërsimit pitbullit është masakrimi. I mbajnë lidhur i godasën, derisa ai egërsohet, i hedhin kafshë të vogla që ai të mësohet për të shyer, wow. Taktikat e shyerjes. Ne kemi bërë shumë procedime penale në polici që në përfshatrat e Shqipërisë ndodhin këto fenomena. Mm. Biles emrat e këtu, nuk janë qitë pitbull, janë qenë share, janë pastore, janë qenë të fuqishëm. Po. Që trenohen nga këta njërës që... Edhe fizikisht pra janë të mëdhenjen. Dhe i përdorin këto kafsh vetëm për përfitime monetare. Sepse ndeshje që bëjmë midis njëri tjetërit, janë baste të fshatarve, bashkë fshatarve, zonave rurale. Ti shkon ke policia, policia thotë, s'do arrestoj policia, qeni, shko të bashkia. Shkon të bashkia, bashkia thot, por nuk bon bashkia arrestima. Shkon të policia. Edhe në fund fara, e aktivitet vazhdon. Mm-hmm. Këto janë denoncimet shpeshta nga faqet e kafshve, nga organizatat, nga vëmëtar. Po, kemi parë unë që i ndjek, unë kam parë shumë faktikisht. Po janë edhe të rrezikshme, sepse persona që merren janë shumë problematik. Po pra. Dhe më thanë, të një që unë flasë, mund të ndjej vetën rrezik, thoi, sepse fole ky. Dhe ata mund të tremben. Mm-hmm. Po, mendoj që janë edhe zgjidhje pra që vetëm ti i di se si i kalon këto. Mendoj që se njerëzit mendojnë që ti bën atë, jep një ndihmën tënde aq sa mundesh ti dhe mendojnë se me kaq që mbaron, por në fakt është një histori shumë e gjatë, është një rrugë e gjatë. Vetëm ligjet janë ato kryesore. Se nuk është faj kafshëve që kanë lindë këtë vend. Është faj
që nuk funksionojnë gjërat se duhet. Do më thënë, do më shumë punë, do më shumë programe edukive, për shumë në shkolla. Mësoj familjet si, si mund trajtosh qenin, në shkollat mesme mësoj njerëzit si mund të mos kesh frikë nga një qenë me probleme lëkure dhe si mund të ndihmosh. Një qenë që është agresiv në rrugë ndodh vetëm kur ai është i urritur. Ose është i dhunuar në një forma të ndryshme, që e bëjnë atë më agresiv, më. Edhe thjesht kërkon të mbrohet fundja, sepse dëshira e tij nuk është të sulmojë. Agresiviteti i qenve mund të jetë në mendjen e njerëzve. Sepse një qenë mund të lepi në rrugë, po rrëdhë ndodhen kapshimet nga kapshet e rrugës, por ama kur ndodhen kapshimet nga kapshet e rrugës, bëhet buj. Ndoshta nuk do ta besosh, po unë personalisht se mua më ka vdekur mami, tani. Edhe kam vetëm babin të qi. Po mami ishte i person që që shifta maca, asë gjunafisit në shpi, dhe ajo ma... Ajo ta duroj këtë dojnë, po. Aty, por, do të them një gjo. Një pak vdesi e babit bërë që qenim të mbista. Kërko më ke fashet e kapshve. Kërko kësë tre bashkisë, thash më se ka marrë bashkia. Kërko këte, kërko andej, mas i ven. Pas 4 ditësh, shkova të varë të mami, shëf qenin aty. Kishte 4 ditë qenin që zvinte në shpi dhe flinte mbi varë të kë mami. Si është e mundur kjo, Rinaldo? Edhe kur e kam patë skenën, jo, thash, jo kom shi, po ku shë ka bë kom shi të mërgës për qenin, mos më dali për para. Ishte vërtet shumë. Dhe aty u vendosa që do t'i luftoj gjithë që mankojnë për qenin, se mu mankojnë për qenin, se e shofin të madhë. Po e super i dashur, ka ardhë policia, për kjo është i famshëm, ka dalë për portalet, kjo qeni këtit që losë futbol, kjo fushat kërqetet e vogle, që janë për lagjë, losë me kalamajt, për që janë kuti, rrëshë i malë, s'ma qeni në apartament, dalim, shpimi qara kjo. O vlajt, është tige 3 vjetë që ka ardhë për band me, qeni në kom 11 vjetë. Kjo do jetë një ndër pjesë që unë do të apostoj edhe në social, sepse njerëzit ndoshta harrojnë ndonjëherë nga hallet e përditshme, por mënyra se si e trajtoni një kafsh dhe vendimi për ta marrë atë, nëse më pyesni mua personalisht, një kafsh shtëpiake ju ndryshon jetën, por unë dua një këshill të fundit për të gjithë, ndoshta edhe për autoritetet dhe për qytetarët, një këshill nga ana jote, nga tashmë tutje për gjitha kafshët. Unë do thoja që nëse do kishte një mesaj sensibilizimi për njerëzit, do ishte që të mash një kafshë shtëpiake është një përgjësi, njësoj si kur një fëmijë. Pse? Sepse edhe kafshë shtëpiake ka shpirt, po ama, kur ti i mërzitur, kur ti ka hadhe probleme, ngushëllime do t'a gjesh të kafshë shtëpiake. Ama është njësoj si ato fjalët fetare, që thonë, kujtoje Zotin në ditët e tua më të mira. Jo në ditët e këqia, kur ke nevojë ti thua Zot, po kur ti ke ditët e tua më të mira, që s'ke nevojë për Zotin, atëherë kujtoje Zotin, thënë shkrimet. Kështu është edhe kafsha. Kur ti e merë qenin, në të mirët kesh do të ambash. Njësoj do të tretosh njësoj dhe dashuria që ti merë nga kafsha, është pa kushte. Pse? Sepse kafsha është e krijuar nga Zotin pikërisht për të dhonë ty atë që të mungon. Pra kafsha shtëpiake është thjesht një plotësim i nevojave të njerëzit. Që do të thotë, kafsha nuk është bërë për roja dhe qeni nuk është bërë për ndeshje. Qeni nuk është bërë për të shet. Ne nuk shesim. Ne falim. Japim për adoptim që të mund falë, sas nuk plen bile si denoncojmë të raste. Por ama, një kafsh shtëpiake që ti jep këto gjëra, meriton më të mirën.